Ha zemër. A të foton që të thashë mbram? Mirë. Oh, me të da njës? Harova, nuk kam internet. E, a do hedesh pak internet me? Po që të njës foton, bra? O, oh, ti, njërë ti mom, ti, njërë mami, njërë babi, nejse ti e di. Po mirë më, po pa da mundësi do të njës vetë, pas të e që të bëju. Që ka thëmë se do të njës, mirë? Hajde. Si jeni? Mirë. Ju lutem, a më të më jepni pak kodin e Wi-Fi-t? Pidit. Ma bëj një qaj të lutem. Sa i kushton? 7. Ndëra. Falem derit. Po, të bërë. Si e cikë më shpët, ja. Po, ja, të bërë. E, o, djali, kushtë e djali tjetër, ma? Ishte një djali gjatë, Bjorn? E, ndroj turnin, jam unë kam arrije tani edhe... A, të lutem, a mund të m'japësh pak kodin e Wi-Fi-t? Pidi qka. A, të pidi qka? Po. Mirë, më sill një kola. Po, falem. Ju bëftë të mirë. Mirë, faleminderit. Pa. E sobe, ja, për pi. Ju bëftë të mirë. A, shef? Po. Sa bënd të kjo? 2000 lek. Mirë. Me këto lek dhe kisha bërë prapë ofertën, nga para. Faleminderit, ju bëftë të mirë. A, po, të lutem, kodin e wirelessit nuk ma dhe. Pi diçka. Ma, jeni të rezi ju, më që jeni gjithë budalenju, që jeni gjithë kriminela, që jeni gjithë hajduta, që shkjo ma pi diçka? Pse? Po, e piva çajin, e piva kollën. A do të vazhdoj të pi prap diçka? A keni menaxher ju këtu? Po, ka. Po shumë bukur, do të flas me menaxherin. Është ai zotëria. Në rregull. Përshëndetje. Po. A jeni ju menaxheri? Po, jeni. A e dini se çfarë staf punë keni këtu? Shumë firë në punë, tjerë më bëjë sot edhe. Po, të dy çuna. Po, të dy çuna deri tani ka porositur dy gjëra të ndryshme, dhe askush nuk po japën një kod Wi-Fi. Ju lutem ju si menaxher, a keni mundësi të më jepni kodin e Wi-Fi? Po, ti. Pi diçka. Të piti qka? A më të mësjet është një salet të lutë? Po, ja. Po, dhe pata një. Në duha këtu? Në duha këtu? Në duha këtu? Edhe një salet. Po e bire të? Qim të shumë? Po e pi? Po e pi? Qep, po e pi? Po. Kodin e Wi-Fi, ju lutem, a mund të ma jepni? Një diçka. A të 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 fi? Ma jeni të rëzi? Kodi i wirelessit, hapi sy, pi diçka. Kodi. A të të kthej? Kam pyrë pak. A të kthej?